Kush e mendonte disa vjet më parë se sot në Tiranë do të flitej për tramin elektrik? Fjalën e fundit të shkencës në qarkullimin brenda qytetit dhe në distancë të afërt mes qytetesh, Tiranës dhe Durrësit në rastin ton. E pra sot jemi këtu jo për të folur për tramin, po për të shpalosur një plan konkret të detajuar në faza, me ekspertizë ndërkombëtare për të përfshirë këtë mjet modern të lëvizjes në transportin urban të Tiranës. Qyteti ynë, ku furgon të pafundëm ilegal mbushnin boshllëkun e krijuar të transportit publik. Sot po përmbyll transformimin radikal të linjave të transportit me autobus të standardeve të Bashkimit Evropian, në çdo linjë përjashtuar vetëm linjën kombinat ku kinostudio, ku bllokimi qëllimshëm i bërë nga Këshilli Bashkiak i Tiranës e ka lënë jashtë këtij procesi. Po si lëvizin sot në qytetin e Tiranës? Qytetarët e Tiranës përdorin sot më shumë transportin publik në masën 36%. Më pak bicikletën në masën 5%. Por lajmi mirë është instalimi para pak javësh i stacionit të parë të bicikletave me qira në parkun tek Tajvani, që po funksionon mrekullisht dhe tregon se rruga është e hapur për rritjen e përdorimit të bicikletës. Sot ne kemi 10 linja të transportit publik. Gjatësia linjave ka rritur në 74 kilometra. Kemi bërë 137 stacione të reja autobuzi, si edhe kemi reduktuar kohën më të afërt e cila është 6 deri në 8 minuta për çdo qytetar të Tiranës. Nëpërmjet transportit bas është mbuluar me shërbim 90% e qytetit. 100% e qytetit do të mbulohet me shërbim transporti urban të standardeve të Bashkimit Evropian me vënien në funksionim të linjës Mihail Gramenos dhe linjës Alias Liqen. 36% e qytetarëve që përdorin transportin urban është e barabartë me 75 milion pasagjerë në vit. Transformimi ka qenë spektakolar. E prekin dhe e thonë pangurim të gjithë qytetarët e Tiranës në anketimet tona. 170 autobus të rinj, 88 autobus që kanë vitin e prodhimit 2011, 82 autobus që kanë vitin e prodhimit mbi 2000. 100% ajër i kondicionuar, 100% platformë e shesht, 100% platformë për personat me aftësi të kufizuar dhe 100% kamera sigurie në bord. Po si do të lëvizim? Po si do të lëvizim në dekadën 2011-2020? Prioritet për soft mobility, zona këmbësore dhe korsi bicikletash. Sistem tram instalohet fillimisht mes përmes qendrës së qytetit ku sheshi është një zonë këmbësore. Prioritet për sistemin e transportit publik me korsi të rezervuara, si dhe linja tram theksohet vit pas viti. Transport publik i fuqizuar, i cili mund makinën, është dhe ka qenë objektivi ynë. 13 linja shërbimi transporti me autobus për qytetin dhe 290 mjete. 88 kilometra korsi e dedikuar për mjetet e transportit publik. 54 kilometra korsi e dedikuar për bicikletën, 6 linja shërbimi me tram Tirana, 20 kilometra rjet hekurëdhor, 30 stacione në zonë urbane, 6 parkime rajonale, 8 parkime nëntokësore, 30 parkime të lëvizshme në bloqet e banimit me sistemin karta e banorit, aksesi juaj në shërbimet publike. Por çfarë është Tram Tirana? Një sistem unik i transportit publik, me mjete tip tramvaj në dalje të qytetit, këmbim me trenin, duke alternuar burimin e energjisë. Qytetari përfiton shumë të udhtojmë të. Në distancat e gjata që përshkojnë qytetin nga cepi në cep, i vetmi mjeti transporti që kalon përmes qendrës së sheshit Skënderbej, i sigurt dhe i shpejt. Koha e nisjes dhe mbritjes të programuar. Nuk ka vonesa për shkak të trafikut sepse nuk përdoret kursia e makinës. Mundson udhimin e pandërprerë njëkohësisht brenda qytetit nga një destinacion në tjetrin, hekurudhë lehtë përgjat rrugëve të tramvajit dhe nga një qytet në tjetrin me hekurudhën e rënd rjeti rajonal hekurudhor. Por përse duhet të bëjmë tram Tiranën? Sepse popullësia e Tiranës pritet të rritet edhe me rreth 400.000 banor deri në vitin 2020. Me programin ton, projekti për Tiranën një dekadë re zhvillimi. Do të zhvillohen 5 qendra të reja dytësore. Tirana është kryeqendra arsimit, shkencës, kulturës, zhvillimit, me ndërtimin edhe të kampusit të ri universitar. Ndërtohet qendër e re Tirana e shekullit 21. Zhvillohet ekonomia, krijohen hapësirat për 200.000 vende të reja pune, Tirana do të jetë kryeqendra e rajonit, vendi i sipërmarrjeve të mëdha të biznesit. Rriten mundësitë për shlodhje dhe argëtim, sepse ndërtohen parqe të reja qyteti dhe rajonale, vendi më i mirë për kohën tuaj të lirë.
Me realizimin e projekteve të mëdha të Tiranës Europiane, qyteti jetësohet në çdo skajt të tij. Jo vetëm në qendër, por edhe në periferi. Ka një qendër me aktivitet në çdo zonë të qytetit. Kemi arsye të lëvizim drejt qendrave të reja të qytetit. Me Tram Tirana do kemi mundësi të lëvizim kudo. Po cilat janë projektet e mëdha të Tiranës Europiane, të cilët do të sjellin një zhvillim tjetër për Tiranën? Parku i integruar i Liçenit, zona Lumi Tirana, qendra e re e Tiranës së shekullit 21, kampusi i ri universitar, Unazat e Tiranës, Tram Tirana, transporti metropolitan, Muzeu i Tiranës dhe Bashkëtesës Fetare. Me zhvillimin e projekteve tona të mëdha, me projektin ton për Tiranën, qyteti rritet. Me ne qyteti zhvillohet. Kërkesa për të lëvizur gjithashtu rritet. Parashikimet e kërkesës për lëvizje në vitin 2020 tregojnë se ka zona të cilat do të kenë një kërkesë të lartë lëvizje. Për të siguruar lëvizjen e drejtë të njerëzve në këto zona dhe të poleve të reja të zhvillimit të qytetit, të cilat krijohen me zbatimin e projekteve të mëdha, duhet të vihet në funksionim Tram Tirana. Një rrjet i transportit publik i cili i shërben qytetarëve me mjete me kapacitet të madh, me siguri dhe me shpejtësi, në korsi të veçanta dhe larg ngarkesës së trafikut të qytetit. Siç duket qartë në imazh, Tram Tirana është një projekt dhe ide autentike, që ka lindur për herë të parë dhe zhvilluar në vitin 2004. Në dokumentin e zhvillimit të Bashkisë së Tiranës në mandatin qeverisë të kryetarit të Bashkisë Zotit Edi Rama. Tram Tirana vjen sot përpara qytetarëve të Tiranës si një proces që viron rrugën e tij të transformimit radikal të sistemit të transportit publik. Reform kjo, e cila filloi në vitin 2001 me mandatin e parë të kryetarit Edi Rama dhe që kulmoi me ndryshimin e plot të shërbimit dhe me mjetet e reja autobus në vitin 2011. Tram Tirana është një ambicie e bazuar në dokumenta dhe programe të qarta zhvillimi të tona, që thellon këtë reform edhe me një përqasje të re teknologjike. Ky projekt e parafron Tiranën me qytetet e tjera europiane dhe është rruga jonë drejt Evropës. Por si ka qenë procesi i zhvillimit të Tram Tiranës në dokumentat tonë të zhvillimit në vite? Tram Tirana ka lindur si koncept në masterplanin e qendrës së qytetit për herë të parë në vitin 2004. Ky masterplan solli disa zgjidhje të fuqishme të lëvizjes dhe reduktimin e trafikut në qendër të qytetit. Ai shënjoi fillimin e reformës në lidhje me uljen e trafikut dhe zonën këmbësore. Të rejat që solli. Qendra e qytetit, një zonë këmbësore, sheshi i qytetarëve dhe për qytetarët. Qendra e qytetit, pa mjete private, është betejë jonë e parë me makinën. Makina largohet nga sheshi drejt Unazës së vogël. Tram Tirana është i vjetmi mjeti transportit publik që kalon në qendër. Tram Tirana, aksi veri jug, përmes sheshit Skënderbej. Ideja e përcaktuar në masterplanin e qendrës së Tiranës u zbërthye më tej në një koncept bashkëkohor në projektin e sheshit Skënderbej, i cili po hyn tani në fazën e dytë të punimeve e që i rikthen këtë hapësirë të rëndësishme qytetarëve. Ky projekt detajon më tej kalimin e korsisë së tram trenit mes përmes tij i vetmi mjet i lëvizjes në këtë zonë këmbësore, me një gjerësi të linjës tram 6 deri në 7 metra.